Koha së numëron më. Mëngjes i mjeruar, asgjë e re, dielli i zbehur nuk sjell më risi. Monotonia kryefjalë e 24 orëve të mia. Vështroj duke humbur durimin si merr fund koncepti lumturi. Në skutat e trupit tim të molisur, shpresa uniformën e pritjes e ka grisur. U botoj e lodhur në vagonin e dhimbjes, nuk e di në cilin stacion të zbres. Ngushëllim kam lotin e ngrohtë, asgjë të re me këtë bilet nuk mund të pres. Ndonjëherë qesh për mungesën e gëzimit, më shfaqen sekuenca endorfine, mbyll sytë, improvizoj një oazë shpëtimi, por shpejt bie në kurthet e mirimit. Vetmia e pamëshirshme e shën botën time. Mu para këmbëve të mia tamam si manikinin ngrirë. Kam lindur nga vuajtja e skepticizmi, njeri është majordomi më i mirë. Koha s'më numëron më, ajo thjesht kalon vetvetiu. Dite që rëndon mbi shpinë, mirimi shndrohet në refleks mbijetese, në vetëdijën time mbaj fjalë të pathëna. Si aksesor të vjetër një treg ambulant, askush nuk blen më mendime, harresa e mban standardin më të lartë. Jam mësuar me ngjyrën gri si me një dhomë dritare burgu, ku frymarrja është thjesht avull ekzistence, e lodhja arratisje nga ligji. Asnjë ide e vogël sa grinca atomit nuk mbijeton në perspektivën time. As i ëndër e as i proces biologjik. Thjesht një rrahje që refuzon të ndalet, edhe pse arsyeja ka dhënë ndërheqje. Nëse një të nesër me të zgjosha ndryshe, e jo si tani, do ta quaja mrekulli, por pauzë shkurtër nga errësira që luan me ekuilibrin tim. Faleminderit.